Përgjatë një konference për shtyp, lideri i Koresë së Veriut Kim Jong-un është shprehur se Shtetet e Bashkuara të Amerikës do të vazhdojnë të jenë armiku kryesor i vendit. Gjithashtu ai ka bërë thirrje për prodhimin e armëve më të avancuara bërthamore. Kjo është një deklaratë që ka ardhur disa ditë përpara se Joe Biden të zgjidhet si presidenti i ardhshëm i Shteteve të Bashkuara. Lidhur me këtë, Kim Jong-un është shprehur se politikat armiqësore të Shteteve të Bashkuara të Amerikës nuk do të ndryshojnë pavarësisht se cili do të jetë në krye të shtëpisë së bardhë. Gjithashtu ai shton se nëse SBA do të hiqte dorë nga këto politika dhe të nënshtrohej, atëherë marrëdhëniet mes dy vendeve do të përmirësoheshin. Gjithashtu ai ka bërë me dije se do të zgjerojë lidhjet me forcat e pavarura antiimperialiste. Nga ana tjetër, në përfundim të deklaratës së tij, ai ka kritikuar Korenë e Jugut, duke thënë se ka kritikuar Korenë e Jugut mbi mënyrën e ofrimit të ndihmës lidhur me situatën e pandemisë së koronavirusit dhe turizmit. Gjithashtu ai ka shtuar një paralajmërim ku thotë se Seuli duhet të ndalojë blerjen e armëve nga Korea e Veriut dhe të ndalojë kryerjen e stërvitjeve ushtarake me Shtetet e Bashkuara.